A ka ghostwritera në industrinë e So rapit dush, shqiptar? vet Po, jam. a? A je? Po. Për kënë ke shkru ghostwriter? Po, që të kallëzoj tani. Atë hekëm moskën. Ja, veç bo, ka so A dush. paguhet ghostwriting në Kosovë? Yes, Paguhet, a? shumë. A të shtin me nënshkru naj kontrat që mos me fola, veç është kështu? Po, unë s'kom nënshkru kur, edhe s'kam qa folja, a din, ti pagun, tash ti çdo artist ose artiste, artist po them se titujt s'kan gjini. E, po du me thonë çdo artist ose artiste që të vjen, nëse lyp ghostwriting, do me thonë ti je në gjendje mos me marr asnjë, që me thonë, përqindje për qasoj konge, Po, do se je ghost. Fix je fantazëm, edhe do me thonë ti pagu, ai ka me të pagu ty pak ma shumë, jo pak, po ose shumë ma shumë, ose çfarë do çmimi që Për e me ki mshel ti. gojën. Për me mshel gojën, mos me thonë, edhe mos me t'jap përqindje ty. Okej.